Përshëndetje miq. Përsëri në Drenicë. Kryeministri te nipi i Jasharëve. Një përshëndetje për këtë trim. Shkojmë. Kënaqësi për mu. Faleminderit shumë. Ke ardhur te nipi i Jasharëve. Shumë faleminderit. Për mikpritjen edhe për krejt kontributin e angazhimin që keni bo para lufte, gjatë lufte, qëndres. Ky është nipi i Jasharëve. Falenderoj shumë për prezencën sot që na keni vizitu. Prapë, heq më zhua dhe për Heq mos e ki gale, tash shumë ma mirë që tash po njihmi dy fish. Faleminderit shumë. Gjithsesi unë jam shumë e kënaqur që shteti po është në dorën e ju, edhe po besoj shumë që kemi çu shtetin shumë përpara. Kush po mendoj që kush e don atë në vendin e vet, Kosovën, ka me të dhënë votën ty edhe kena me fitu edhe tani ka me ko gjithçka mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit, kryeministër, shumë. Po shumë për jetë. Bravo, kënaqësi për mu. A ka më kënaqësi, Drenicë, miq, se një kryeministër me të ardhë Skenderaj, fshatin e juaj. E me prit familja Jashari, nipi familje i familjes Jashari. Unë s'besoj që ka kur ma kënaqësi burr. Kënaqësi është nderi i madh. Miq, ju dua, Drenicë, ju dua, gjithëve, vetëm jo kriminela. Hajna, tradhtart jo. Tradhtia e ka venin në burg. Ju përshëndes, mirë me që.